Çfarë ka? Çfarë se thua ku nga i buron më. Po bëjmë një xhiro njerë të Dorelani Ledhjo dhe rikthehemi urgjent me Murizin. Bëjmë Dorelani një xhiro urgjent. Dorelani miq na kujton të gjithëve se për ndryshuar jetën, cilësinë e jetës duhet të ndroni dyshek. Pse? Sepse dysheku është shumë i rëndësishëm. Keni dhimbje qafe, Messi, qafe, Messi, Kurizi, ndryshoni urgjent dyshek, nuk keni asnjë sëmundje tjetër. Se kanë bërë dyshekët dhe Murizi po qesh me Marsiti, se mua bëj dyshekësh po bënin përpara. O nuk mund. Ja ku gelda ja. Ja ishte kom. Doroni dyshek, shkoi Dorelani, është super brand italian me 55 vjet përvoj dhe mbi 2000 dyqane në gjithë botën. Nuk po ju futem detajeve. Ja u lë një muaj në shtëpi ta bëni provë, po si pëlqeu ktheni mbrapa. Gjë që s'do, ja mund dëshmitar. Urgjent, aty ka gjithçka që ka të bëjë me gjumin, ë? Organe, prevate, gjithçka. Po vuni syrin dysheku, kapri tani keni 50% ulje. Pse? Se tani Dorelani ka lançuar Preci Leggeri. Ja delet në ekran. Çmimet e lehta, urgjent. Është deri në fund të muajit maj. Urgjent zitoni te Dorelani. Dorelan, dormire bene. Vivere meglio. Flesh mirë, jetosh më mirë. Fli mirë, jeton më mirë. Bravo Dorelan. Dhe rikthehemi Ledhjo te Mysy Murizi me pyetjen që sapo i bëra tani. Nuk u lodho Mysy? Jo. Jo, e kam seriozisht. Si kam që nuk lodhesh më bu? Para, në 35 vite, unë kam qenë nga studenti dhjetorit aktiv në politikë. 2 herë kam qenë deputet dhe 2 herë në opozit. Kam kandiduar, sepse unë nuk pranoj të jem lëpires apo vemje kujdo kryetari në Partinë Demokratike për hatër të një karrike nëse nuk vjen nga votat në parlament. Kam kandiduar për herë të parë 97 dhe jam bërë deputet i vetmi nga kjo Federata e Jugut e bandave, pra poshtë Shkuminit. Edhe me humor në parlament thoje, Vorja e Pirit do thua. Zona ime është hani i hotit i Vorja e Pirit. Fshati im është përballë Kalas Boshtovës. Lumi Shkuminit ndahet. Atje ndahet, pra, ndahet e shtëpia e Qilit, e ke parasysh. E te shtëpia e Qilit ndahet, e lumi aty në Labinot Fush. Qili është Cipër nga Librazhdi, se unë jam poshtë. Jo, më në Elbasan është Qili, për sa kanë Elbasanin? Po, unë jam det në Divjak. E di, jo, ta kanë fjanën, ai termi i famshëm, ai lumi i ndan, pra. Ai lumi ndan atë. Që thonë ata janë ka urë, thos? Po, këta flasin greqisht, ta flasin shqip, çudi e madhe. Kush janë? Kush e thotë dhe? Jo. Qili më njerë, kam qenë te shtëpia vet. Ata mua e shef lumi dha, po e shofi tashun. E shef vetë fshatin që është kodër mbrapa lumit, po. Ata janë ka urë, tha, ne jemi musliman. Çfarë thotë kjo ka urë se kuptoj? Ortodoks, pra. Ortodoks është tjetër e ka urë është tjetër. Ka urë i thonë kështu më dhe, thonë gjë popullore, pra. Po katolikës si quhen? Të krishterë. Për izëm, nuk është kjo diskutimi, vazhdo, ishte batut kjo. Ishte batut. Asa i lezeshë. Mund dalën në çdo fjalë, është i paparë. Kush e ka 35% ortodoks? Bo, më iku të ortodoks. Hajde më këtu të ty, të ty. Hajde të ty, jesë, më intereson ty. Te kumpra. Në 35 vite, thash, kam qenë edhe përfaqësues i kësaj pjese. Itinerari jot është brillant, vlla. Vetëm se ka gropa të zeza. Unë jam preri. Ti do të ishe në parlament, ke qenë, më duket sa, 1 mandat apo 2? 2 mandate. 2 mandate dhe ka gjithë të kohë që nuk është më opozit. Pra një herë kur PD-ja i kputi frenat 97-ët, dhe shumica e administratës nga këto tip butakësh, të ardhur në 96 në parlament, kur kishte 115 deputet, ikën gjysma me breke kanë atjere në Durrës, 9 mars për gjithë natën dhe e braktisën edhe kuvendin dhe postet publike. Atëherë janë bëhën deputet, 97. 16 deputet kishte PD-ja gjithsej. Dhe herë në 2017, pasi kandidova në 2013, isha numri 6 listë, falë këtij ligji bashtar zgjedhor, unë kam garuar, kam riskuar dhe kam luftuar që të ketë një ligj ku vota e sovranit ketë vlerë, që qytetarët zgjedhin me votë deputetin e tyre. Që mos të le të vazhdosh më shumë, që mos krijojmë inflacion. Këto gjëra ti i ke thënë dhe publiku i gjeri di vlla. Pyetja ime është e thjeshtë. Ata futi Berisha në këto zgjedhje duke qenë se ti dole në primare, dole shumë mirë? Jo, përkundrazi. Nuk ta futi. Përkundrazi, kam qenë i vetmi që kam thënë qysh në korrik vjet, që nuk pranoj të jem pjesë e listës Myllo dhe do të jem garë në Tiranë në listë hapur. Pra, edhe më është ofru për qenë dhe nuk du. Është ofru vërtet? Po. Për qenë listë mbyllur? Po. Edhe s'pranove ti? Jo, po tjetër. Po pse o, mislim? Sepse 10 vjet betejë ime është për listë hapur.
Qartë. Edhe nuk Një do... student në 10 orë kam dalë me 2 gishte për një liri dhe demokraci të vërtet, kur vota e sovranit të ketë vlerë. Dhe unë nuk vuj për të qenë një prezervativ shumë përdorim që aty në kuvend, të lëpi me nerën e kujt do lloj kryetari për i karriket qelë për në kuvend. Qa do ndodhin për të tani? Do japi dorëheqjen Berisha. Le të projektojmë pak këtë artën me ty. Se iku e shkuara nuk korrigjohet më. Statuti i Partisë Demokratike thot, kur humb zgjedhjet lokale shkon në vot besim, kur humb zgjedhjet qendrore i jep dorëheqje. Me një herë, është dhe fjala me një herë më duket. Ne nuk kemi akoma një qendrim zyrtar për zgjedhjet. Berisha thotë janë fars pra, nuk i njeh. Nuk kanë për të njohur, nuk do të pranojnë punë këto zgjedhje thotë. Tani unë dua di mendimin tënd. Ja, do mendimin tëm kështu tërë fare. Fare troç. Shteti ka blerë vota me të gjitha format. Nga intimidimi dhe presioni i vendeve të punës, falja e gjobave, 5.000 lekë pensionistëve, deri tek paratë e pista botës krimit. Dhe nuk është bërë ditën e votimit, do të sqarojmë këtë gjë. Patjetër. Unë nuk jam nga ata. 3 muajt e fundit. Fenomeni fillon që përpara që them na kanë vjedh vota në kuti. Jo treni bulgar, jo tramvaj kinez, jo zëtori 28 çek, ku diu. Është talë. Por blerja e votë është pa hesab. Për shembull, keni ju në listat edhe të PD-s PS-s, njerëz anonim që si njeh as fshati, as pallati, as lagja, as hyrja ku jetojnë, ne kanë marrë vota 15.000, 18.000, 20.000 vota. Kjo është influencë e botës krimit, votat blerave para. E kjo bën myj që kjo votë është do njeriu që se jep kurkush. Se po të thanë çuni Hasanit, gruaja filanit, goca, ku diu, Ramadanit, si e motiv flet votimit. Tu është fut para për të blerë votat në emër të këtyre individëve. Po kjo quhet vjedhje vote? Blerje vote. Unë po flas për blerje vote, unë. Ata që thonë për vjedhje vote, kur ti ke në studio pyeti. Unë them blerje vote. Qartë. Dhe kjo blerje vote masive duke kërcënuar dhe diasporët. Për kushërinjt 2, 3, 4 që kanë pas në punë, që po zvotuat për ne, do të heqi kushërinjt e 4 nga puna, që është mësues apo është, ku diun, ka zhebereja, ka KPN-ja, ka bashkia apo ka qeveria, është intimidim i pushtetit. Pra para kushtet kanë qenë totalisht pa barabarta. Në Filip që tha Rama dje, një gjë kishte të sinqertë. Kur PD-ja dhe u kujtu për Rush, ne kishim mush koshët. Po, e vërtet është po. Pra, e vërtet është që i kishte blerë për para. Edhe autogolin që PD-ja këmbguli fort për këtë lloj ligjit të votimit të diasporës, që në kundra, para duhet parë, sepse me gjithë respektin që kam për ta, për cilët mundi djerë sa sakrificë atyre ka majtë këtë vend, të kalpzuar nga korrupsioni në shumë vite, dhe kjo politikë bastarde ka detyruar që t'ikin, jashtë, prap kam respekt për ta, për ata duhet kem përfaqësues të tyre. Pra, nuk mund t'jetë një lloj vota atij që ka ikë në Toronto, 94, ka 31 vjet atje, as e di grupën e Shqipërisë, as pagun 200 lek, 2000 lek kile e naftës, as pagun dritat 150 lek kilovatin, as futet në burg pse rregullon derën e halës, dhe vota atij të ketë vlerë lloj si vota jote dhe ime që jetoj këtu që e vuj këtë shtet në Kurris. Se po abstragojnë nëse 1.5 milion emigrant votojnë, dhe ne jemi 600.000 Shqipëri, ata na zgjedhin qeverinë, mund zgjedhin qeveri një lloj kontingjenti që se ata nuk e vujnë Kurris. Se i thua do rritet zgjedhjet e tjera numri e tyre që votojnë. Teorikisht ata kanë drejtë, 1.8 milion. 200 votuan, 200 250. Po jo, nuk votuan 250, regjistruan. Ishin 250, Ky është rasti i parë, pra eksperimentimi i parë. Ndërsa në zgjedhjet e tjera mund të jenë 1.8 milion. Pra ti ke fuqi tani të presë zgjedhjet e tjera, mësim. Si? Ke fuqi të presë zgjedhjet e tjera. Nuk e kam adrenalinë në fushatën. Edhe kur e di për shkakun që ka marrë fund historia që Rama nuk mundet në mënyrë elektorale dhe nuk mundet në mjete politike. Librat e shenjtë thonë me njeriu keq mos ik, por përballu. Nga tokë e keq e ik se të leka lamohet për bukë. Rama s'është tokë. Është njeri. Dhe s'man jenë fare mu se është ashtu. Po t'isha nga këta butakat që bëjmë mrapsh, do isha lodh me kohë dhe unë. Në 35 vite Shqipëria ka pas 1550 deputet, burra dhe gra nga gjitha subjekte politike, pa këta që do vinë në shtator. Shumë pak janë ata që kanë qëndruar në treg, apo kanë rezistuar. Unë jam prerë sindikalist i arjat. Rebel. E kam kuptuar të gjë, po. E kam kuptuar të gjë. është kuptuar kjo. Më bre pak më përpara një pyetje dhe më the ku tani është momenti me marrëdhënie. Jo, do të jap një sqarimin e pyetjes që Elam do ta thoshim mas spotit që prezantova. Ku i buron në muslimit? Të them diçka me që jetë muslimi? Se më vjen një mesazh, më thotë çfarë po ndodh thot në atë parti thot? Edhe muslimi e përmendi tani thot librat e shenjtë. Ndërkohë ka filluar edhe Berisha ka folur për këtë dhe ka filluar të marrë legjitimitet nga Zoti. Kërkoi Marsidi thot.
Mund të japi një shpjegim për këtë punë? Se dhe Berisha, fatikisht, dhe Myslimi tani e përmendën këtë gjë pra. Myslimi ka që sa e mboj 16 vjetë që besojnë Zot. Jo ke Llolloj Kollogjeri. Mirë, e kuptova pra po. Njerëzit pyesin thonë. Ka Rama mas fjalës time kur i kam thënë parlament kalimtare me këtu e përdor shpesh. Po ke përdor për retorika, për elektorale, nuk është. Nuk besojnë ta, shumica këtu nuk besojnë Zot. Ai që beson Zot nuk është kaq i pangohur. Është drejt, ka një diferencë. Se Berisha për shkakun kur e pyesin ato ikësh thotë vetëm ai lart e di. Edhe ky Ramsi. Ato ikësh nga jeta mirë e ka? Jo, ato ikësh nga kryetar më burr. Vetëm ai lart e di. Por të marrë ai lart. Aha. Shiko, për i të vërtetës, ata që janë të djathtë dhe konservator, që janë konservator real, jo ata që janë thjesht për kopertur. Pra pyetja është për ty Marsit është kjo. Pse liderat në përgjithësi, se edhe Myslimi një lloj lider i fuqishëm është, atë nisa të sqaroj. Pse kërkoi legjitimitet nga Zoti pra? Pse? Sepse një djathtë real par excellence. Kam kërkuar nga vota përpara. Unë do iki nga politika me votë. Ja priti gjë Marsitit. Unë, është besimtar, është konservator dhe gjithmonë ka parimet metafizike të shenjta. Dhe gjithë veprimtaria e tij politike bazohet në këto parime, që janë Zoti, familja, kombi, atë dhe e drejta pronës. Dhe gjithçka rrotullohet rreth tyre dhe gjithë legitimiteti që i buron, pra legitimiteti politik vjen nga fjala e shenjtë ose nga librat e shenjtë. Dhe këtu është në gjithë drejtën e vet dhe ai e ka treguar që ka qenë te kjo pjesë. Mirë po do sjell një histori të Andreotit, shkurtimisht për treguar diferencën e një konservatori besimtar me një konservator pragmatist. Për mua Myslimi hyn tek konservatori besimtar që e ka realisht. Kur Andreoti shkonte në Kish bashkë me të ndjerin De Gasperi, thoshin që De Gasperi shkonte dhe i falet Zotit, ndërkohë që Andreoti flet me Priftin dhe batuta e Andreotit ishte që Zoti nuk voton, Prifti voton. Çfarë per. Kështu që ka diferenca e Zotit Murrizi, me ata të tjerët, ata flasin me ata që votojnë. Andreoti s'kishte pse të ishte besimtar, se i përkishte të majtës ekstreme që kanë luftuar Zotin gjithandej. Me drejtën e vet ka qenë ai. Andreoti, pashka pse ishte në ishte Demokristian, po, dhe te Partia Demokratiane. Tani, për ta sjellë se dua të jap përgjigje ku i buron Myslimit, ishte pyetja e parë, që më the ta rikujtoj. Gjithë kjo aktivitet dhe gjithë kjo forcë vazhdon që ndron në garë, lufton pavarësisht rezultatet. Mua më kujton një nga filozofët më të mëdhenj, madje themeluesi në shkollës cinike, Diogjeni Sinopit, i cili është një nga filozofët më të lirë edhe që besonte më shumë të vërtetën. Ka 3 histori mbi Diogjeni Sinopit, ka qenë bashkohës me Aristotelin dhe kundërshtarin më i madh i Aristotelit. Që të dy kanë qenë nxënës të Sokratit. E para ka qenë një historia në lidhje me Aleksandrin e Madh. Aleksandri i Madh kishte dëgjuar nga Aristoteli në lidhje me Diogjenin e Sinopit. Diogjeni duke qenë se ishte njëri i lirë, jetonte rrugëve të Athinës dhe jetonte në mënyrë të lirë në një që quhet si zgavër trungu e braktisur. Dhe ai po shihonte diell dhe Aleksandri shkon përballë dhe i thotë që përshëndetje i nderuar, çfarë duke bërë? I thotë ky po gërmoj tokën, i tha, dhe po kërkoj kockat e Filipit, thotë, po nuk i dalloj dot. Sepse çdo njeri mas vdekjes rëndësi ka vepra këtu, pra nuk do përjetësojmë, nuk do sublimohemi nga pushteti. Emri ngelet më gjatë, po fama më kalimtare. Po, edhe ai thot me të drejtë që tash mund të hapesh, i tha, se më ke zënë diellin, sepse është e vetmja gjë, i thot, që ti nuk ma jep dot pa ma morë. Pra liria e parë që është kjo, dhe cilësoj në filozofët e antikitetit grek arian, faresi, që do thotë folur sinqert. Dhe Diogjeni këtë nuk e bënte vetëm me Aleksandrin, e bënte me çdo kur dilte në rrugë. E bënte edhe me qytetarë, madje e famshme, dalja e tij në rrugë të Athinës me një fener, edhe kur e pyesin gjithë se çfarë po kërkon këtu, thoshte po kërkoj një burr të ndershëm, po nuk e gjej dot. Ose kur fillonte dhe sulmonte, Tufos, që rridh nga greqishta e vjetër, do të thotë që nxirja tymi njerëzve. Pra, cinizmi e ka vlerën kur ti je i sinqert në gjithë ato që besone që flet, ti ke gjithë legitimitetin që kur i sulmonte. Po ti si filozof që je ndërkohë, kontradiktin e Myslimit ku e gjen? Pra, veprimet e Myslimit, aktet që ky bën, do ta them. Ma thuaj, po sepse kjo është duke qenë kaq i drejtë dhe i vërtet. Unë dua sot të kuptojmë cila është kontradikti. Po do të them, narrativën e tretë. Se pjesë dhe mira e njohim. Jam dakord, narrativa e tretë është që Platoni, një nga bashkosit e Diogjenit, ishte shumë afër me pushtetit, me Dionisin e Sirakuzës. Dhe një ditë e gjen Diogjenin duke larë marule. Edhe i thotë që, sepse ai e sulmonte shumë Dionisin e Sirakuzës. Nëse i thotë do i kishte bërë qefin Dionisit të Sirakuzës, i thotë nuk do ishte duke larë marule. I thotë ai, nëse nuk do isha duke larë marule, do isha duke bërë qefin gjithkohës Dionisit të Sirakuzës. Tani hajde në terrenin këtu për ta kuptuar njerëzit. Ky është problemi i Murrizit, duke qenë se nuk realizon asnjëherë kompromise për hir të interesave, por ka dëshirë të jetojë lirë. Kjo është problemi i tij dhe kontradikta e tij që nuk e arrin dot pushtetin njësoj si të tjerët. Pra sepse liria ka një çmim. Jam kaq rahat kështu si që jam dakord. Kam thënë mes parlamentit, liria është një frut që shumë pak politikanë e din çfarë shije ka. Po shumë pak. Që mund të jenë 2-3 në 1550 për politikë, nuk e di. Në media e besoj se në media për shembull, unë që quhem një njeri i lirë,
kështu e mbaj veten, ka drejt, unë e besoj Muriti. Pra nuk ka shije dhe nuk ka çmim më të madh sa kjo në fakt. Është vërtet. Po, ama ka një aforizëm që e Ka drejt shpjegon. Muriti. Liria të jep të gjithë të drejtën e botës ta sulmos pushtetin, pa ama të privon ta shijosh ata. Ky është problemi. Përgjigju. Jam përgjigj në 35 vjet. Ore, nuk e lë ta shijosh pushtetin. Nuk ma njen fare për pushtet. Nuk kam më të mirë se sa pushteti shpirtëror. Pra ti je thjesht sindikalist? Ti je thjesht sindikalist? Knaqem kur marr vesh që zvin hajdut në studio me mua. Kur më rojnë rrugë e 15 kaqi. Iki si qenë shurën në blok. Rinë ku venda shu si trellur, synet nga gjua. Ka ma liri, ka ma knajësit më dhe? Ne, ka cek me ajër jemi, variant. Knajësia shpirtore është e pas zëvëndësushme. Mua ma thua ti? Po që t'ja u them, nëpërmjet televizionit tuaj, t'ja u them atyre që mendojnë që të rojnë nga 5 i vjetëm. Jam dakord. Pasaj e tremen kur i vdesi më shatarë. Fiks. Ta që s'ngopën. O mësim, do 1 milion këtu, 307 hektar tokë këtu. I bë një pyetje? Një pyetje. Me qenë se është i lirë dhe ka kuptimin ndryshe nga ata të tjerët. Mendon që duhet japi dorëheqjen zoti Berisha Muslim për shkak të këtij rezultati zgjedhor? Sa kohë, ja do ta them. Sa kohë që s'është mbledh Këshilli Kombëtar, Po. që mos dalë si bishti para si parit, unë jam nga të pak njerëz ose nga të vetmit që flas në forumet e partisë. Kur të mbledhet Këshilli Kombëtar, do të flas atje, pastaj do ta bëj publik qendrimin tim. Dakor. Më shumë se sa Berisha për mua duhet ripar enturazhi që e rrethon Berishën, që edhe gjatë fushatës kam thënë, disa prej tyre nuk duhet belbzonin fare, jo të flisnin çdo miting që vinte Berisha, sepse në çdo folje, kam bërë dhe i postim para se të vi këtu, individ veçan në çdo folje hitin për desh 2 deri në 4.000 vota. Në çdo deklarim publik të atyre. Dhe kam thënë, kam debatu me menaxherët e fushatës që duhet flasin kandidatë e listave të hapura. Qartë. Jo këto të mbyllura. Po. Se këto s'kan kontrat me qytetari, nuk po shkojnë tek qytetari të kërkojnë votë. Madje nëse do të mundesh nga 3 minuta të flisni 20 kandidatë në një takim, 20 në 1, 20 në 1. Pra të flisnin gjithë kandidatë, që në fundit do qytetari dallonte se me Ka alternativë ka përballë. kam përballë. Ose kujt duhet ja besoj votën. Se pat 2 qytete të djallta që votuan qorrazi në këto zgjedhje. Votuan në mënyrë lokaliste, fshatçe, Kamza dhe Kavaja. Dhe për fat keq, në vend se të nxirrnin deputet, që i kishin kapacitetin e votave, nuk prodhuan as kryeplej. Pra nuk votohet njeriu pse ti thue kam nga ana ime, unë nga fshati im. Kur ta kesh atje zgjidhe kryeplak. Është nga Kukshi dhe unë jam kukshan, është nga Dibra jam Dibrani, është nga Lushja unë jam Lushjar. Nuk votohet kështu. Qartë. Votohet në politikisht, për përfaqësuesin politik që ti kërkon dieta atje. Se njerëz, unë kur e martukën pas 250 veta ndasëm. Po të martohen prap do i krasat e pas, një 3 çareku tyre su javë votë për kryeplak, se në TV qelë të morim qafë. Shumica hyjnë gomorit mrapsh për gjithë shtëpinë. Ta pse e ke tatin, pse e ke njeriu tat, unë nuk e mohoj. Sepse gjaku nuk është me të zgjedh, është me t'illu. Shoku dhe man përgjegjësinë vet. Qartë. E gjithë kemi TV qelë, kanë këta udhëzë më. Është momenti për një pauzë. Burrë shpirti, foli për dyshek, unë di që duke qesh këtë dyshek. Çfarë vlera ka dysheku, dysheku ka vlerë me kerri. Jo, dysheku. Ai lash, jo, dysheku, jo. Ai ishte. Dorelani ishte i brillant. Ku e ka se të bledhë unë? Ta prish reklamë, kamerat. Olevja nuk arrihet këtu, përfundimisht dëgjoj. Ky është aktor i lidhur më po. Mund të bëj se ti bën reklam dysheku mas Dajakut Makronit, edhe pra. Për më që ma kujtove se nuk thash adresën vëlla që parë. Dhe them tani, më që ma kujtove ku është. Po çun do ta marr. Është fiksë balkon. Frenadore për këtë adresa. A? U kthye me frenadore për të adresa. Perdo por. I bidhët? Jo, e di ku është, kompleksin Deliorgji, e ke parasysh? Te rruga Vajz. Në këto 18 minuta që na kanë mbetur, jam kurioz ta di. Urdhë. Me që folëm dhe që parë për Makronin, ençik me humore me të gjitha këto, Makroni ishte ndoshta i vetmi nga presidentët e Bashkimit Evropian, që foli hapur fare në mbështetje, i thot Edi gjithmonë. Edi i thot. Dhe foli hapur fare, tha në 2027 tha, pra ai, se thua në një familje u bë zëdhën si Edi Ramës, vëlla. Slogani i Ramës ishte të hyjmë në Europë, do hyjmë në Bashkimin Evropian, flamuri shqiptar aty nga këto që ka thënë ai. 2027 mbarojnë ato, pastaj deri në 2010 votojnë. Okej? Tani ky ishte hapur fare, vëlla. I pari që e uroj ashtu. Tani, mësym, sipas pikpamjes tënde, vëlla. Është e gjitha një flak kashte kjo e Bashkimit Evropian, apo ka vërtet bazë të ndodhi? Ti sa i beson këtij Ramës dhe Makronit njëkohësisht? Po e filloj nga ky i dyti. Nga Makroni. Nuk i besoj fare se ka 4 vjet që thotë do çojmë trupa në E vërtet është. Ukrainë. E vërtet është.
edhe ka qua pingat të sheros, Në vërtet është. i mashtrus që e bën sa e që i bikan kredencialet, në gjerë në lajmë bombë. Gjenë vendet ndryshme, këtë radhë herë dhe këtu ke 15 kaxhi, edhe e tha këtë që Shqipëria, Po pra. unë nuk besoj, Nuk beson se nuk e meriton Shqipëria, apo nuk beson sepse ata nuk janë gati të bëjnë zgjerim. prej tre, Se janë dy arsye. dy është bashkë. Të dyja së bashku, okej. Europa, unë i qëndroj asaj bindjes time që A? ka zbritur shkolluar shumë Po. në burra dhe gra me karakter që drejtojnë vendet E respektive. vërtet është kjo. Thash, nga burra shteti ka armë bëthec për shteti. Njerëz të vegjël. Shumë, si Macroni, Motra Edit, kjo e Italisë. Meloni, po. Po, Meloni. 2-3 herë parti. Nga... Asaj ullet dhe në gjunjë? Po, mirë, s'ka problem. Ata e në gjeste që ky kërkon të bëjë interesante. Ish kancelari i Gjermanisë. Imagjino Schulzin me Kohlin, për shembull. Ose Merkeli me... Me këtë Mersin, të merë. Pa, pra, Po. Evropa është një aparat burokratik me rreth 70.000 punësuar në Bruxelles, që fillojnë rrogat më të vogla 8.000 euro dhe marojnë ke 25.000. Po. Pra, një kosto e jashtëzakonshme për taksa paguesit dhe qytetarët evropianë. Ai burokraci që vinë vërdallë që kur do shpikin rrotën, e bëjnë ligje, së ligje, gjana të mëdha. De facto i ka vënë kufit prapë, Evropa me një tjetër. Pra kush udhton se unë udhtoj makinë? Po të hysh nga Italia, Innsbruck, dhe nga Austria në Gjermani, ke dogan. I kanë vënë disa Të shtete, po. gjitha, po Gjermania i ka vënë në 7 Për punën e këtyre refugjatëve e këtyre. Nuk e di unë për çfarë i ka Po vënë. refugjatët. Dalësh nga Zvicra, Klandestinët. në Kjaso, Ai është ke problemi dogan, platformën. me Italinë me Zvicrë. Të futesh në Hollanda, të futesh nga Hollanda për në Gjermani, ke dogan. Pra, Schengeni një famënyre Pra, është... de facto ka rënë. Sa kohë që në çdo hyrje shteti, edhe Kroacia me Sloveninë, do na losh aty ku ka qenë dogana. Do vjesh kolon për ke 1 orë trafik. Për tregu pasaportën është i lloj siç ka qenë. Sigurisht. Pra, në një farë mënyrë Evropa nuk e di, a do të ekzistoj ashtu solide siç ka qenë në fillimet e saj apo. E dyta Shqipëria e meriton shumë për të qenë për hallat e vujtjes që ka pat ky popull nga 45 a 90. Se jashtë Evropa ata na lanë. Ne na ka çu i malli zot në Evropë, ata na lanë është Evropa e dhan Stalinit peshqesh, mas luftës. Rrajtë më ne për dëshmorët, 28.000 dëshmorë. Ne kemi pas 19.600 partizan, edhe janë vrarë 28.000. 9.000 biti kemi marrë borxh nga greku. Është tallje vetë kjo, historia. Pra Evropa na lanë ke komunizmi. Të shit nëse Evropa nuk prishet për 20 milion qytetar, që është ish Jugoslavia dhe Shqipëria, se dy shtete nga ngel pa hy. Gjysma ish Jugosllavisë, se Kroacia me Sloveninë nga hy. Ka ngel Serbi, Kosovë, Maqedoni, Malizi dhe Bosnjë, që janë 3 komuna, që bëjnë 10 milion banorë e 10 milion shqiptarë, 20 milion. Një bashkim evropian me 6 milion banorë, Jo, nuk që ka janë. pa Afrikë, Më pak janë. janë. Me gjithë këta vendet, Lituani, Letoni, Jo, nuk janë aq, jo. 400 e ca janë duket. a që ka të regjistruar, për ka dhe 150 nga Afrika këta. Ah, mirë rregull. Ja, ata, unë them ata janë të regjistruar, po. Pra, vjen ai nga Afrika, quhet Bavarez, mes minihut ai. Qartë. 20 milion naturalisht europian, kjo pjesë që thashun, nuk futet. Qartë. Se për çfarë e din ata. Dhe unë nuk besoj që në standardet. Po pse për çfarë? Mosdosha nuk ka standarde pra, se pra, do të kesh një pra. minimum standardesh. Kjo është favor të Ramës, që dhe s'ka standarde është favor të Nuk besoj Ramës. që ka Afrika standarde, pra kur vinë ata. Po s'ka lidhje. Lampedusa Nuk ka lidhje, nuk po antarësohen vendet atyre që vinë. S'ka lidhje. Edhe në mënyrën se si na shikojnë, ata pajisen me letra për herë, pra, Ukrainasit, Më mi tani se është lufta atje prandaj. tash për luftën ndajmë pikpamje të ndryshme bashkë. Ore mosdoshta atëherë Në mislim. shekull e elektronikës, unë s'kam pa Mislim. me te reale në asnjë cinqe të Zuckerbergut. Trosh mua beti që Apo të saj, dëgjoj po, Ani. çfarë luftë është kjo? Që ti biem shkurt vëlla. Që Mosdoshta Putini si ka raj prej edhe as parlamentit, as televizionit, as qeverisë. Tash unë brezim ka bon shtarake, zbor. Luftë që shkojnë tanket re si makinat që morin nusën qerm, edhe i biti me bumje tankut para dhe të fundit dhe i qonë deri në Odessa për t'i shkej për skrap. Edhe jo, i luftë ma e menon. Operacionin stuhin shkretir të George Bushit parë, kur hyni 28 orë në Kuvajt, dhe ushtri vija që zbritën tanket në Kuvajt, 86 kilometra, këshu, a e është luftë rëndaj. Po këshu që zajnë gjatën të hynë nga këtu, nga tegu, për të shku ke pilë lala, vetëm gjatës. Zëm gjatën. Tango, zajnë gjatën, si makinet e nusës me shëmi, edhe nuk shofim i cejnë cejnë,
Ka shku dhe Elisa atje me Ele kanë diplom me skjeve, se ka frikë Putinin, dhe me. Ja e luftë është. Si që talën me Covidin, duhen 4 vaksina se s'bën, tash s'flasim as për vaksina. Futun sistem nuk jenë çenq as një jurë me vaksinat. Zero. Të 8 miliardë robëve, kush e hangri? Se unë s'kam po vaksinë vetë. Kështu që, kur ata e shohin që ti ke 2 vjetë e gjysë, nuk ka as i kile drogë në durës, ke gjithë bordin financiar të partijës për shtetë në Dubai, në Abu Dhabi, ke quna problematik dhe koordinator bandash që pinë verë me kryeministrin, 33.000 euro shishën aty mrena, që i japin deputetve anonim nga 20-25.000 vota me të dyrim për caktim. A i nuk i ka këto standarte, edhe pse ka zbrit nga burra shtetin, bëthes për shteti Evropa, po flirt Macroni, për pos Galatas që thashën, e Rafi Gjaj vetë, flirt me koordinatorin e bandave të Parisit, apo të pjesës Marsejes, ka dhe një lagje gjësoj policia, unë nuk besoj që banë, se do t'janë zirnin ata, e do t'a degenerojnë, do t'ilin frances në rrugët, si që dojnë Parisin me i vun kashte mullar byku kullës e fel. Pra, do dilnin ata. Kështu që duke të parë që ti ke lidhje gjithanej me botën e krimit, që je i gatshëm për të futur tek ata. Nëse do të mendojnë që ky s'ka mo kriminal mrena se ne ka pru ne, to që kanë ngeltuar halëgjit, se 2 milion gjysmë shqiptar kanë hyrë në Evropë, Arend. Qartë. Kanë hyrë me Gomone, kanë hyrë nga Florina në Kam, kanë ikë nga Mali, kanë hyrë me kanalin e asaj, kanë ikë në Angli, e kanë kapërcyer dhe Evropën, sa do kanë dalë nga Evropa, Anglia. Kanë ikë në Amerikë, kanë ikë ku të mund, ata që kanë tentu për jetë më të mirë dhe që janë përzan nga politika e këtij vendi. Tu kanë ngel 2.5. Tash nga këto 2.5 Ma pak më, 2.5, 2.4 do censi, por nuk e besoj shumë. Përderisa kemi 3.800.000 votues, unë se besoj census. Pikërisht pra. Se dalin si partizantë me dëshmorë. Prandaj po them pra. Pra, nëse ne kemi më shumë votues sa qytetarë. Po jo, janë regjistruar aq. Janë dhe jashtë, të gjitha. Po, 2.5 votues i ke jashtë, 1.8 i ke mrena. Që do të thotë 2 milion e gjysmë shqiptar i ke jashtë, 2 milion e gjysmë i ke mrena. Duke pas parasysh që mosha mesatare janë është ke 55-57 vjeç e Shqipërisë. Fut kalamajt studentët e Meral edhe sa janë. Pra 5 milion shqiptar, 2 e gjysmë kanë ikë vetë. Qartë. Atë pasaport që tallet këy për t'u la për t'u rrumë Bruxelles, se s'kemi ujë këtu. E kanë këta 2 e gjysmë. Ta 2 e gjysmë nuk e 800.000 pensionistë që s'kanë takat blenas pasaportët. Një sekond, Marsit, në këto 8 minuta që ja kanë betur fix, do bjerë gongu, le dje lëshon gongu. Kam një pyetje direkte. Një pyetje direkte, po jo më për Europën. Unë them e ke për Europën. Jo, e kam të kjo. Këto fenomene që i thotë do të Murrizi qëndrojnë. Lidhja ti me bandë, koordinatorët e krimit që imponojnë emrat caktuar deputetës në për lista. Inxhinierimi, gjithë inxhinierimi që vjen zgjedhje. Si ka mundësi që nuk reagojnë për fajtësinë ndërkombëtare? Në rastin më të mirë i bie që e kanë zili. Ore, çka ndosur me ambasadën amerikane? Ambasada amerikane ka përshëndetur zgjedhjet dhe ka thënë që e tha Çani për Macronin. Një sekond, mysim. Çka ka thënë ambasadën amerikane? Se më duket se vijojnë bashkëpunimin për procesin e zgjedhjeve dhe do vijojnë bashkëpunimin me shtetin shqiptar. Pra i ka njohur dhe i ka njohur. Iku mbaroi. Të desha të bëj pyetje. Si ka mundësi? Me gjithë këto fenomene atëherë, si ka mundësi zoti Murrizi që vjen? Pra dhe amerikanët ushtuan sot në listën e këtyre. Dhe madje një nga kartat më të forta që kishte Berisha, kjo ishte. Unë jam shumë drejt për drejt. Kjo qeveri dhe ky departament amerikan të shtetit me zotin Trump do ishte një nga kuajt e betejës që do ishin kundër Ramës. Po ç'do bëjnë ata më vallë? Janë dërguar ata njohën zgjedhje dhe i përshëndetin. Degrada ambasadës amerikane ishte ndryshme nga gjithë degradat e liderëve europianë. Patjetër, po. Ai tha i vetmi që nuk uroi Ramën, se gjithë tjerë urojnë Edi, Rama, Edi. Edi thon këta të tjerë europianë. Edi gjithë. Po pse kanë marrë gjimnazi me Edi. Është markë, është bërë markë ndërkombëtare. Merci thoshte mandati 4, Ky e çudit. Kështu që mos u habit që ke shumë qoftë të gjithë që drejtojnë botën. Punojsh floktore, është parukier, është holluk kjo punë gjithandaj. E thama. Po, nga rakis të 2 gradë ka vojt lig me Para amerikanët si e lexon deklaratën e ambasadës? Vetëm si e lexon që uroj shqiptarët, jo qeverinë, dhe jo Partinë Socialiste përfitore, uroj shqiptarët për zgjedhje, ishte ambasada amerikane. Tash pse ndërkombëtarët nuk reagojnë? Për mua, ndërkombëtarët ka kohë që kanë hyrë në tentativa dhe në pazare okulte me qeverinë shqiptare. Dhe unë ja u kam thënë shqiptarëve në 2020 kur kam qenë takim me Juri Kimin, i pari që i tha Kimet asaj, unë kam qenë. Një agurillë politike që ishte najer. Mendon të i ki zbulu Amerikën si Ameriko Vespucci, me marrëveshjen 5 qershorit të Luli Bashës me Luli Ramën edhe Luli Metën. 3 lulat me vend. I talje më vete. Edhe kur shkova më dha dorën, kështu e bëhe me grushtën. Mendon të që këtu nuk njët mikrobi e këtu njët.
Problemi është që kur pash general Lisin, që merë peshqesh, ai që vinte për të monitoru kanabisin, 2013-17, merë peshqesh nga çonat, jo pak tokë në Bregdet, kur shof me Gonigalin, që paguhet nga ish oficeri i sigurimit Goneza, në Amerikë, kur shof grunë e Tonit Blerë, që ka marrë 6 milion euro, për të mbrojtë Shqipërinë nga Begeti, edhe Begeti fitoi 140 milion euro, kur shof Toni Blerë që vjen me batania me trasta në korrisë zbret ke stadiumi i Delvinës, që ati kullosin komarë gjithë ditën, dhe ju dha 2 vjetë ajo dogana në rrujtje koncesion quajnë në Sidoni, me ato e kompaninë Cross Agents, që ishte ato... Crown Agents. Shkëllimat e mandatari Rama. Erdhën sa makinat bardha, rangale, që i këshe ngele të si tanket e këti, Putinit. Erdhën sa rangale që ishin pashit në Angli, pruni këtu. Kur shof Macronin, që thot e kam mik dhe vjen këtu, i pari president francez, 100 vjetë, vjen rinas, jo zyrtarisht, se s'pat asnjë rresh njoftim të këfaqja presidencës franceze, për i duty free, për free shopin e rinasit, pra zvoglu kjo punë është bo punë biznesi. Dhe unë kam thënë që ne jemi i dyqan që s'kemi shumë interes, edhe për Amerikë. Pra, po marrë Zamirin, se s'besoj që i ngelet qefi, nuk kam në johje me te, a i që ka gjithë tekun, ka shumë i qera, edhe mund të harroj kjo së përjashka që i del, ka njët me këshu me 400 tjeshi, që si pagun të ati ma di, se ka gjithë dyqan ati. Me 300.000 euro në mujtë, se nuk i pagu ka janë 300 euro ati në mujtë ka janë. Pa jemi dyqan pa rentabilitet. Dyqan i madhë biznesi, pra Amerikën, Shkina, India, Afrika. Dhe pjesa e Rusi, Turqi. Dyqan, nështë të kam qenë i vetmi, dhe për fat kejmë ka dalë, që kam thënë, Trumpi nuk është gjithë kryetar shteti për të pytë se si ka punë, Luciano Boqi Shkodë, po Arp Mazniku në Elbasat. Pra, kur filloj kjo tolovia mediatike, edhe delirant politikan, që dojnë, zjo Trumpi, a i të ngrejet mjesë dhe dojnë, qa bon qani me Morrisin e kanë blej që umësh ke biu, baldush ka ta, po, e blejnë bukën 1.200 lekë, edhe pse gruni është 206 lekë, se jemi interesante. Te biu. Kilja grunit, i është miku im baldushka. Edhe nuk për i bërë reklam për pita. Edhe po t'ja bush më bëja për të robën fare. Blejnë që umësh ke biu gjithë mileti. Qarë pere, Ata baldushka. mendojnë që a i do ngrijet mjes, Trumpi do pi kafe, do pi si kam punë do quna në Shqipërijet. Rama vetë me Maznikun, pa. Mirë është atje. Vetëm i lehti të mund të mendoj këtë punë. A ti s'peja njën as për luftën të që as në Gaza, as në Ukrajinë. Pra, morali fabulus të është. I bot pragmatiste. Morali fabulus të Kur i ka është. shumë lek në përdur, lek kesh. Po. E mos kujto se ata janë kajtë lirë. Ja. Të gjithon e di, një gjuhë, një kom, e di. Nuk është se kanë kajtë shumë kesh ata në përdur dhe mund t'jenë kajtë rahat në burgu. Si kë. Pra ne jemi komun pa regula. Në këtë komun ku lullëzon parja drogës, parja krimit, parja tendrave dhe vidhën 8 miliard euro të bugjetit shtetit, ke lek të blesh miqë sa dush më tonë. Pa tjetër. Se dhe ta miqë provizorin. 6 mujosh. 8 muj kjo motra vogël, mas dajaku tjetë 6-7 muj kjo tjetë se ikën dhe kë, iku e i shulë që ki rokun qafë kjo kishte mikë, shme kalisteri, që lulli e ka vla, kjo e ka qëngjaj, tjetër e ka kunat apo halë qaj kanë, kësh bau, E ka me kalisteri, e pa e kanë gjithë, 6 veta mi venda. e ka mikra. Nuk jo, leku në ramën, thotë. Po pse është kushëri me Kristaqin, është baba me kalisterit. Qyshe me nanti, për shumë, ka lek tuaj në pilur apo në voskopoj? E si Karlo që thashun që, dini gjojo, ka qenë gjë beget, komshi me Bolinot, që kanë morë tokë në tjenin vend, këtë vetën e Hymburgu, këtë 4 lymë tokë, uzinë e orave, nga shteti, edhe 2 bunkerat, që pret bileta rak për turistët atje, fut me ballon, ai Uzeri, rak turist ke Karlo. Karlo ka në hapli pronari bunkerit Ministrisë Mrenshme Kadriut, këtu dhe ndajt. Edhe 4 lymë tokë atje ke këta. Pra ti mendon që Macroni duhet këtë njof njerin Kristaqi, apo ka njof Oltin? Apo ka qenë gjimnaz me Ramën? Apo ka qenë Korfuz në dhe ishi ke Rama? Po leku në kanë mik lekun. Shka që thjesht është, ati? Pa, është shumë e nëtë, jo e thjesht. I mëj po, shka që Kush ka thjesht? goj, edhe del si kafsha jashtë, është i predispozuar që të haj lekun, të korupcion. Korruptohet. Shumë e thjesht është. Qërë vje burri huaj edhe me charter, presidenti i Francës, edhe nuk vjen këtu, po takon në rinë, se ti pi kafe për i dyqan. Vetëm Erdogani bëri një kritik, që i tha pse e vesh me atleta. Prap me atletet i tha? Se du kritik që ajo? Ajo është për gëdheli o për? Erdogani... është kompliment. Si ishte
Erdogani sillet si ustaj me qerakun me këte. Se as i biznes i turku këtu, dhe aq më shumë kur ka ngeli qef ngelur për mu, për atë kërkesën që e ka bo publike, që këtë duhet luftoj gjitha bizneset e Gylenit, edhe të gylenistëve. Ai 2 vjet nuk erdhi të inauguroj xhamin. 6 milion euro investimi i shtetit turk. Derisa ky ja ktheu kusurin ke tunelin Llogaras. E 140 që edhe asaj firmës turke, po. Firmës turke u pingat, se firma turke nuk ku. As tirolaps, as karros dora, Çfarë si ka? Zyrtarisht ajo është firma turke. Ai mori lekët. Lekët e xhamis. Në rregull, po. Ai mori diferencën se po ky e bën ide. Po qartë. Luigi. Po firma Gjoka e bën tunelin prap. Gjoka hinin në tender me 140. Edhe ishte në rregull Gjoka shkat se Gjoka. Po aq paguti Gjoka prap 140. Po pra. 60 si çumar shkoi dhe u kthyn që inauguroi xhamin. Po është gjë në spak. Është gjë në spak kjo çështje apo s'ka lidhje? Po spaku duhet të ketë 50 prokurorë. Por është do ndodhi me spaku mysim sepse e mbaroi. Kemi vetëm 1 minutë kohë. Spaku në Ç'a pretendojë tani në ditët dhe në javët dhe në muajt që vinë? Spaku në Më bë një të shkurtër. Spaku në aneks kushtetut, që kur është përcaktuar në 2016, është organ me mandat 9 vjet. Po. Duke qenë organ ekstra, në kohën Pse 9 vjet e ka mandati? 9 vjet, po. Si strukturë? deri në 2028. Do të rinovohet. Se është në aneks kushtetut. Pra, okej. unë nëse nëllë për afrimi legislacionit tonë me Bashkimin Evropian, ne nuk mund kemi strukturë të posaçme. Sepse se ka si vend antar i BE-s nga 28 vendet që ka BE-ja. Pra mund të jenë seksione të atashuara pranë prokurive regionale, siç është seksioni antimafia në Itali, apo strukturat antikrim Belgjik, në Hollandë me radhë, por strukturë të posaçme në kohë që ti mund të jesh i hap për të hyrë në Evropë, nuk mundet kesh. Iku kjo. Spaku ka dhe 3 vjet, deri në 2028, këta i rrujnë opingat, le të fitojnë, jo 83, po 183 mandate, nuk e luajnë dot. Edhe 3 vite. Pra është dhe i drejtues tjetër me mandat 3 vjet, që hapet gara shtator, Edhe luajnë. zgjidhet deri, nuk e luajnë dot. Po se janë, po ta spordhjaka që luajnë këta. Mos i shif si të fortë që i ulën gjunjë, që i shohin publiku, që i pullin dorë. Komisioni Të handajak kur janë ballon tek e tek, ka habitesh ti. Ta. Komisioni Fatmir Xhafës. Le, po komisioni Fatmir. Po Fatmir e ka bëu këtë reformë. Dhe në kundërshtim me çfarë u tha fillimisht në reformë, që as një nga ishët, ose nga këta që hartuan reformën nuk do të jetë, në fakt janë gjithë ata që drejtojnë sot kupolën e drejtësisë, nga Sokol Çadushi, Ilir Pando, Artan Varani, Sokol Çomo, Ina Rama, atje se këto KPA-ja është statusin e parallamës gjykatës kushtetuese, ka mandat 9 vjet ata. Dhe kanë imunitetin e antar gjykatës kushtetuese, paguhen me pak më shumë se gjykata kushtetuese, kanë nga heroja nga shofer 3 turne, atje me vete. Qartë. Edhe Fatmir e bën ide. Në raport me politikën, ti si e mendon, do vazhdoj spaku të godasi Për majtë mu, të djathtë? deri në 2028 do vazhdojt godasi. A varet nga, a e konollon Rama mësim se s'kam pyetur asnjëherë për këtë. Sipas teje, është kontroll total të Ramës apo Rama ka kontroll mbi disa? Unë kam qasje tjetër në krahasim me sa politikan edhe të PD-s. Aty janë 20 prokurorë. Dhe unë nuk ndaj të njëjtin qasje, mendim? Qasje apo opinion për secilin nga ata. Aty ka prokurorë që janë të pisë në regjimin bastard të Enverit, që kanë arrestuar njerëz në Dvorë se është qytet Dvora zonë kufitare në 90-ën, apo kanë fut njerëz pse kanë prish moralin komunist në korrik në 90-ës, në Burg, që s'duhet ishin aty. Ka dhe individ me integritet që kanë qenë promovuar dhe kanë bërë karrierë në post-komunizëm dhe që nuk i lidh gjë me të kaluarën e post-komunizmit dhe që s'kanë qenë hajdut. Me gjemi në punë se mbaroj. Më thuaj Rama. Në 20 veta, aty kontrolli ka të spa. Kontrollon 4-5 militant bolshevik partisë. Pjesën tjetër jo. Po unë besoj që jo, unë. Okej. Dhe gjithsesi ti je dakord me mua dhe me disa të tjerë që nëse ka një njeri që nuk preket sa të jetë në detyrë është Rama apo jo? Çdo njeri tjetër është i prekshëm. Biem dakord me këtë. Flasim parimisht sa kohë që për ta formuluar sa më shkurt. Kjo është kolonia penale. Po preket drejtuesi kolonisë dhe gjithë kusht tjetër është i prekshëm. Pra, po të kishim kellqe, tamam, nuk duhet shikohesh kështu, por këta e shikojnë si roje mullare, e thonë, po iku roje mullare dhe na haj gomori jonxhën, sa s'është gjetë zëvenci për të rujt mullarin e bykut. Por që unë mendoj që pa xhezate nuk do t'jetë dhe Rama ka gjithë zëllumet e veta, dosit janë pal atje. Do iki kjo edhe aja prokuror, se sot edhe i prokuror fshati, po e them, i Beratit për shemb. Mund të fillojë çështja penale Ramës në kodin e ri të procedurës penale. Qartë, teorikisht po. Po, teorikisht dhe ligjërisht është i pavarur, nuk është më organ monokratik prokuria. Është organ i decentralizuar. A pritet të ndodhë si raport force, ne themi force po them. Kur të shpejt të të rreshkasin kom do ta bëjnë Ramës si thes boksi këtë nuk dihet se nga do rrjedhë Iran. A thua? Po.
Nëse, diskutimin tjetër, Rama do të jetë pushtet derisa të ketë jetë, do e bëjmë kur të vishë rreth tjetër. Ço të bëjmë? Diskutimin tjetër që Ramsi është duke konsoliduar pushtetin e tij, është duke bërë një lloj emiri. Po. Edhe me bekimin e ndërkombëtarëve, emiri i Shqipërisë ose princ. Edhe ndërkombëtarëve do t'ju plasi shpejt. Ky lloj maskarallik me shpejt. Kur themi shpejt nuk e di. Shërbim shpejt, besoj mbrana vitit. Shërbimet janë tjetër, politika është tjetër. Erës tjetër kur Dhe vetëm gjë që kputët kur trashet Ariana Zhullumi. E dim të. Gjithë tjera kputë kur hollohet. Për ta mbyllur emisionin, herës tjetër, nuk po ja. Jo, ishte kënaqësia ime. Herës tjetër kur të kesh qejf që të vish prapë në studion time, sa herë të kesh ti kohë dhe dëshirë, unë dua të bëj, pra dua të bëj me Marsidin. Po. Do shta edhe me njerëz që do kemi në studion, do shta edhe me Sebastianin. Dua të bëjmë pikërisht të bisedë, pra. Rama po shkont drejt fronit mbretëror, nuk ka rëndësi, pra. Kur them mbretëror, i pa lëkundur dhe do të jetë atje derisa të ketë jetë, po përgjigja nuk është tani. Është ku të vish prapë. Po e bane pak më gjatë se sa 2 muaj, nuk besoj që të kesh nevojë për të bërë shumë emisione. Do ta kesh marrë përgjigje gjatë rrugës. Jo, tani më afër, para 2 muajsh do vish. Po erdha para 2 muaj. Unë them brenda qershorit mo. Para se mbaroj sezoni. Brenda qershorit do kenë ça gjana Arjan. Pse mo ti ke shpresën që ora e flasim për Ramsin këtu zotëri. Dhe maksimumi për Ballukun, dhe Balluku nuk preket, shumë i bindur. Edhe ajo se Ramsi dhe Balluku nuk preken. Tjerët janë të gjithë prekshëm. Kur them tjerët, jo nga opozita, se opozita i bën shëdoj, flas me njerëz të vet. Po to anti Elisa këta. Dgjoj, me që më the pritet ndodhi ndonjë gjë në fund qershorit, ne do lëmë një takim bashkë në Parim. Brenda 30 qershorit, jemi dakord? Po, atë me kënaqësi. U kënaqa shumë sot me Murizin edhe ju gjithashtu jeni pafund me qindra me mira që keni reaguar në rrjetet sociale, diarrest, që quaj unë, po që janë, s'ke që bën. Por bisedën që kemi bërë në studio, do ju ndjek me njëherë sa të mbaroj emisioni. Tani po ju lë, po i them Murizit edhe një herë falenderit shumë që erdhi sot dhe konsumoi 60 minuta me ne. Dhe falenderoj dhe Marsidin, mikun tim, që ishim këtu. Tani do e mbyllim sonte Ledio para se po, unë do ju kujtoj që gjithë ju që jeni të zhgënjur dhe akoma keni ikur pafund rreth 1 milion njerëz, 800.000 milion këto 10 vitet e fundit. Gjithë ju që keni ndërmend të ikni prapë, nuk ka nevojë të lodheni shumë, më dëgjoni mua. Nuk e u them kot të gjë, nuk është shaka. Mos u mundoni të ikni as në Angli, nga Lamashi dhe ju kapin, as në Francë, se është kutret qameri tani, është merr. Në Greqi dhe mund të ikni, sepse vazhdon Greqia të ketë akoma një lloj sharmi, akoma, nëse nuk po ikën për lesh dhe atje, se po vinë shumë, po turren shumë dhe atje, po çon si ka, vazhdon, por iknin në Kosovë. Kosova është një perle e papar. Në Kosovë të paktën bëhen zgjedhje normale. Qeveria nuk inxhinieron dhe nuk deformon vullnetin e kosovarëve, e shqiptarëve të Kosovës. Shkoni në Kosovë, do e ndjeni veten njëri në shumë drejtime. Pas ke kuj me Kosovë, do ta prishë edhe Kosovën, po shku këta atje. Njerëzit që ikin këtej, domethënë që duan të jetojnë në mënyrë të lirë. Kështu nuk besoj se do ikin. Po bëhen qytetarë atje do fillojnë të votojnë dhe kërkojnë lek për votë. Jo pra, se ata që ikin këtej me sym nuk janë njerëz që pranojnë të shesin votën pra. Ky është problemi, mendoj unë. Je dakord me mua? Po, shumë dakord. Tani po ju lë me shoqërinë e një këngë shumë të vjetër, këtë po e bëj për gjithë, se merr në shumë mesazhe nga 80 vjeçar. 80 vjeçar. Tani, vjen mesazh, jo, nuk është ai, jo. Kemi një këngë shqiptare, Vashëzo, teksti dhe muzika nga Koço Uçi. Është një perlë, Vashëzo. Merr dhe mesazh, nuk e di sepse e kërkojnë edhe këngë, do të jetë një përvjetor ndonjë gjë. Shikoni çfarë perlash janë bërë në ato vite, duke qenë vitet 70 ndoshta. Vitet 70, 80, nuk e di mirë. 62-shi. Qa është jo? Viti 62. 1162. Jeni akoma gjallë, ju shkeni lindur në atë, ka, akoma njerëz janë akoma gjallë, dhe ma keni kërkuar të këngë. Shikoni dhe shioni. Ledio ka vendosur disa imazhe, s'ka lidhje me këngën, sepse në fakt atëherë s'kishte klipe, kemi vetëm audion, por Ledio e ka bërë, dhe zbuloj dhe unë tani, i ka futur sa imazhe. Vashëzo, tekst dhe muzikë nga Koço Uçi, bashkë takohemi ne